Mehan... Kar baš šorti još na sara puna. No, kaj ti zume vid grunte. I ty pod vete, ti še še veten. Hajde të rego na drejt, na sara se, di që një ide duesh me pas? Me të kalzu drejt është shumë let, jashtë shpis më koni mirë. Let? Jashtë shpis, është shumë let më koni mirë, përse cilin. Okay. Se ki mundësi njerës sot jenë me plët ftyra tash, që të gaj, po, adin, e din me, shkur qërë në i thonë, me falerate, me din më bodi kusht tjetër, po, kur je i mirë për familjen tonë, ti e ma i mirë. E unë e di që familja jem, me mu jenë shumë të lundën, edhe jenë shumë krenon me qëka do që e bëj. Që e përgjigje. Edhe jenë gjithë mund disponum edhe mësë të lafdoj së një mabë, në e për tash për vejtë. Je babaj një djali, ma di ke dhonë një intervist plot për djalin të në gjatë që nuk haset fortë në botën shqiptare, babaj me dhonë intervist plot për djalin beb, për një beb. A mund të themi që je një babaj mrekullushëm, unë e prej asaj intervist të muj me thonë që Nasera Funa është një babaj mrekullushëm, se kishe cek qatë shumë detalët bukura që jom impresionu se zakonisht prej femrave hasen ato gjera. Femrat kanë qef që ashtu me full se nana është kështë nana, dhe në po... Kështë, po dhe është, është nana është. Jo, po fullin të adin qysh, adin pëse pe lidhe, se në përshemull shoj intervista, dalin intervista, kajnë për nanën, nanën që ato e kanë shpe. Nej, si që ajo së është fërë normal. Adin, së është qaqë. Nuk kom duket. Po, dhe jo, dhe. Se me kajtë. Dhe po, dhe në po... Adin... Po, baba lorë zakonisht nuk fullin se edhe nuk mirën fërë qaqë. Me fmi. Me fmi. Po, sa që rishtë e me. Une nuk di që ka fulli për djallin tem, vish një sene di që djalli jem gjdo ditë në kur vinë shpe, aj vrapon me ma qelë derën edhe më përqafon, si kur mësë më po tre mujë. Së pas nga ka bu, pra që thashtë një të babaj mrekullushëm. Jo, aj është, e si prind, si bab nuk e di qka, unë një sen e di që thmis tem, tash i ka 5 vete gjysë, po gjithë mund i kom lanë me vendos vetë. Unë nuk një të në tem, edhe me shku dikon, gjithë mund e ves, apo do me shku, qështu është, ju, okej. Që apo dënë këto, do me thonë, a i vendos për vetën e vetë. Ju, unë me marë, hajtë se po shkujmë dikon, ju. Dënë me shku, e ves edhe ato. E ka e me jarë? Jarë, jarë. Zoft. Fem dirit. Pa, kjo e mërë? Shumë karakteristik, kjera parë që përën diqaj. Po, jarë është emër, ishë emër persisht, pak si përzim, pak ishë hungarisht, pak, po mas pak të ishë Shqepe. Tu për nuk e di, kjo emër ma shumë i ka pëlqy grusë, është sikur Jaran. Shkurtesa e Jaranit. Dhe kërtojna është Jaran, është dëst. Edhe kjo e ka që ashtu mikë, shok, jafërt. Jaran, jarë.